Und Presse, Kanzlerin Scholz, dort jebë qeverisë Kosovës, dhe më thonë mesajet, që se pari qeveria e Kosovës duhet të gjej formën e një bashkëpunimi më të mirë të ndërsjellë vetë në parlamentin e Kosovës, respektivisht një bashkërendim të punëve me opozitën, se dhe opozita duhet të jetë edhe në këtë rast, duhet të jetë më konstruktive, që në këtë pikë e cila është madhore për Kosovën dhe për popullin e saj, të jenë të një mendimi. Kancelari Scholz përpas bashkëpunimit që pret, do më thonë, pe spektrit të gjerë të politikës kosovare, pozit, opozit dhe të gjitha shoqërisë civile, ai pret në të njëjtën kohë që qeveria e Kosovës, si mbas edhe premtimeve që ka pas, të gjej formën e dialogut të brendshëm edhe me pakicat në Kosovë, respektivisht me pakicën serbe, e cila nuk ka ndodhur deri tani.